Po, kemi për shembull parkimin, që kemi dhe dyrushën, po. Kemi për shembull një 70.000 lekë të bashkisë. E kupton? Po janë 1 milion sigurime shoqërore dhe ekonomisi që paguajmë me bilancet e me. Pra sa shkojnë total gjitha këto? Në total shkojnë 1 milion e gjysmë lekë. Në vit. Në vit. Pa llogaritur ka kolladimin taksimetri, ka dyja në vit kolladimin makina. Në çdo 5 vjet pa duhet paguash 200.000 lekë leja që kolladimin e bën në mënyrë të dyja në vit bëhet çdo 6 muaj. Sa të shkon? Është diku 20.000 lekë. 20.000 lekë të vjetra, më fjalë 2.000 lekë. Po këto nuk janë ato që më shqetësojnë. Pra afërsisht gjitha detyrimet shkojnë 1.500.000 në vit. 1.500.000 në 6.000. Do shkojnë më shumë se afërsisht 120-130.000 lekë në muaj. Po, po, po. Vetëm këto detyrime. Pra paguan taksa, nuk është paguar. Taksa detyrimi. Ti detyruar, punoj unë, e kupton? Unë do të paguaj sa të bën, se në të kundër penalizohem, i kemë përkimje. Pra litra naftë konsumon mesatarisht në muaj? Unë konsumoj rreth 6.000 lekë, rreth 6.000 lekë në muaj të karburant. Qështja ka vim dhe të pika e karburantit që është te për shqetësuse për neve është shmimi lartë një dhe cilësia më shumë. Cilësia që na dëmton e zakonisht shumë. Cilësia se të dëmton mjetin, e rëton, e rënon mjetin. Kjo ka qenë e trashëguar dhe na shpremtuar dhe nuk zbëra si gjë. Vim të licencimi pa kriterë. Në qo se Tirana ka pas 750 taksi, ose duhet kishe 750 taksi, sot Tirana ka 3 fish, 4 fish më shumë. E rëdon, kjo që po jepe pa kriterë, i thot dikujt vete kongëron aty e për të marrë licencë, dhe e fut në borgje të mëdha shteti vetë, e zhyt dhe borgje një qytetar, që kërkon të futet në shërbimin taksi, se vete ble me një kredi një mjetë, që kushton 20.000.000 lekë, 20.000.000 euro. Dhe sot do futem në treg do punoj. Dëmton dhe atë që jem nga jashtë tregut, që nuk e di se ç'është ky treg, dhe mua që jam brenda sepse kjo punë do dyfishohet, do bjeri, e kupton, do vi zinxhir. Po thuaj edhe një herë sa bëj dhe sa bën xhiro tani në ditë? Sot shkoj 35-40.000 lekë me vështirësi, e kupton? Xhiro. Ne jemi sklevrit e kohëve moderne. Neve që shikon ti mua, personalisht unë sot jam skall. Sa lekë çon shtëpi në fund muajit si përfundim? Po të bëj 350-400.000 lekë. Të bëj 350-400.000 lekë, e vëllëton kaq në shpërëtoj. E sa orë në ditë punon? 7 metorë, 8 metorë. Unë dalë në 6 dhe e mbyllë në orën 10, gjdo ditë. Gjdo ditë, non stop të 12 muajve të vitit. Po unë nuk mund të detyrime të pagohë. Unë sot të tapë të ditë kam 2-3 ditë. Si ke? 2-3 ditë. 510.000 lekë i pagohë i bankave, në faturë, kam aty. Si do të lëmë? Mundohem që i me shokje të punoj, mundohem, unë u marrë fëmijë dhe të mimë, më ka dalë 2 fëmijë ta në punë, u marrë në rogë e fëmijë dhe të mimë. Për të mbajt distensë? Se të që të mbajt, se unë ku të shkoj sot, 50 vjetë, unë nuk emigroj do, nuk integrojem do. Ne nuk gjejmë do të vetën tonë këtu, edhe do nuk gjejmë do të i të drejtën tonë këtu. Ju e mund vini në të mbishlet dhe shumë mirë të gjera që unë i them, edhe do se këtë popull i shikon gjera, dhe vëzdojnë që vëmë... Një gjë kryesore për industrinë tuaj është dhe për transportin tërsi është shmimi naftës. E di farë mjeqë që qmimi... Kjesë të këmimi që e standart. Shmimi naftës është me i lartë në rajon. Dhe arsua pëse është me i lartë në rajon, nuk ka të bëjmë me shmimi në trek, ka të bëjmë me aksizën dhe me taksën e qarkullimit që është shtuar. Po ke Kosovë, nuk ke Makedoni. E urton të jatë i kemë... E mbanë me në 2014 e shtuan taksën e naftës 100 lekë plus të vëshë. 2015 prapra, 240 lekë t'ja paguan kësaj qeverie taksë shtesë qarkullimit. Me që folën për të nesërmen, për pas 25 prillit. Me heqen e kësaj takse, karburanti do të ullet 240 lekë për liter. Ne nuk e dim se si do t'jetë shmimi në treg, po ne e dim që do t'jetë 240 lekë më pak për liter. Në do t'eliminojmë atë taksë që kjo qeveri i vuri 2014-2015 karburantit. Kjo do ketë një impakt në gjithë ekonominë, po impaktin e parë do ta ndjeni ju, do ta ndjeni transportin, do ta ndjeni taksin. Do ulet vetë çmimi, do bjerë. Absolutisht. Standardi tjetër që mua si taksist më shqetëson. Unë shikon atë tarifën atje 2500 lekë, kam nisur me 2500 lekë natën plus 500 lekë 300 lekë natën mbas orës 10. Kurse kompanitë kanë një standard tjetër. Se duhet ta ketë standardin tjetër kompania sot të Tiranë, që shumë e thotë. E ka 200 lekë. Dhe mashtrojnë qytetarët. Se është ky diskriminim? Atë nuk e di unë, ata që ta dëgjojnë gjithë, e kupton, dhe ta verifikojnë edhe instanca shtetërore, sepse kjo mund të jetë shkelje diskriminim. Jo vetëm diskriminim, po shkelje penale. E kupton, nuk e di, është kongresë pandeshme. Dhe dia tjetër, në çdo vend të botës nuk mund të jetë dot aeroportin kombëtar, ndërkombëtar. Ne nuk jemi dot aeroport sot.
shkoni, shkoni në hyrje të aeroportit, merë kamerat, dhe shko shkohet e ndalim i taksive private, me fjalë me licencë të Tiranës, po shkëtyrë. Nuk lejojnë të hymë në aeroport. Shkojmë në spital, pagojmë një veqin sa ju me dalim, unë vete për qevë në spital. Unë që një klient atje dhe sa i rrë dalë, do të pagoj atë një veqin. Po pëse duhet të pagoj, pëse nuk duhet të përjashtojmë unë nga kjo? E vëtëton. Dhe problemet që ti përmbledhim janë çmimi karburantit, konkurenca pandershme, monopolet apo sjellja e monopoleve, domethënë kuptimi që shteti ju thotë disa vetë do hyjnë, disa vetë do hyjnë. Dhe këto i shtohen problemeve të pandemisë, që ua kanë rënë, që kanë rënë në mënyrë drastike xhiro, ju kanë ulur në mënyrë drastike xhiro. Tani janë dy faza për të kaluar, është faza aktuale dhe pastaj është afatgjat pas 25 prillit. Pas 25 prillit do flitet me vendime, s'do flitet me fjalë. Sot opozita mund të ngre zërin, mund të bëjë propozime që këta ti marrin shqyrtim dhe t'ju vinë ndihmë. Dhe propozime deri me 25 prill, sa i përket biznesit vogël, ne kërkojmë që gjithë biznesit vogël t'i jepet 1000 euro për 16 arshëm, për të shlyer këto detyrime shtesë, dhe i kërkojmë që të gjithë punësuarit që humbën vendin e punës, nëse ani merren punë, të ju jepet 200.000 lekë atyre që i marrin punë, dhe nëse vazhdojnë të jenë të papunësuar, të jenë 160.000 lekë për çdo të shpunësuar gjatë kësaj periudhe. Kjo natyrisht nuk e sjell të gjitha problemet. Por një farë nxitje konsumit ja jep, dhe kjo nxitje konsumit do ndihet kudo. Do ndihet natyrisht aq sa është mundur edhe në sektorin tuaj. Problemi tjetër që është kudo, po në veçanti këtu është problemi i trafikut. Trafiku ndikon te koha dhe te kosto e juaj. Monopol parkimet për ta. Parkimet edhe shkatrimi i akseve kryesore. Sa shitet sot një vend parkimi? Një ja, t'ia them dhe sekretarit që ta di. 1000 euro. Sot ata që kanë vend qendrime, që kanë monopol. Sepse kanë zgjedhur vend qendrime më të mira dhe xhiro atyre është më madh. Normalisht sepse ka më lëvizje, ka më ka instruksionet më të ndryshme dhe ç'bë? Ai nuk e çon. E vëllon shkon aty dhe vjen. Do të nisem unë nga këtu do shkoj kombinat, oma një shembull dikita të mirë kuptosh, sepse do shkoj kombinat dhe do kthehem prapë bosh. Nga kombinati mua më dyfishohet dhe tradishohet kostumi, sepse në qofse unë do t'ishi pion në kombinat dhe do qëndroj atje në një taksije, dhe do ngarkoj do vi prapë, unë e hurë kostumin dhe rritë fitimin. E kupton, unë këshu, unë dyfishoj shpërzimin dhe hurë fitimin. A e kupton se që ndodhë në të rëmë? Kjo është katastrofë, dhe diçka tjetër dhe gjëja që mua më qeson shumë është trashëgimia e licencës. Se duhet ta trashëgoj unë licencën. Me në gjitha vendet e rajonit më vëlla. Shkoni në Greqi, shkoni në Turqi, shkoni në Maqedoni, ku të dua shko. Licenca është e trashëgueshme. Unë do të trashëgoj djalin tim ose nipin tim ose kujdo. Sepse unë për 40 vjet do punoj në këtë dhe kam paguar taksa shtetit. Pse duhet më marr mas 40 vjetësh më shtetin dhe të jap dikujt tjetër. Unë edhe mund ta shef. Po ai ta blen unë të ketë drejtë dhe akses ta kthej në emër të vet. Sigurisht. Dhe ato para që unë do të marr nga shitja e kësaj licence, e kupton, ti përdoj për pleqërinë time, sepse në fund kem dhe fëmijë, mund të jem i vetëm. Edhe se kam këtë. Dhe kjo do ta ndihmonte shumë dhe këtë. Nuk është problemi që do të me që kam unë, ai që ka dyqani tjetër, diçka i biznes saktuar tjetri. E kupton, sepse kjo është ekonomia e tregut, mendoj. E kupton. Dhe kjo do ta ndihmonte zakonisht. Në gjithë ato hapa që po hidhen, ku paratë veçë të vinë për të ndihmuar ju, për të ndihmuar konsumatorin, po shkojnë një grush njerëzish, po rëndojnë më shumë situata. Dhe gjithë kjo fushat që po bëjmë ditë për ditë, nuk është fushat elektorale, është fushat për të treguar sa e rëndë është gjendja, sa e rëndë është gjendja dhe sa urgjente është të hidhen hapat që ne kemi propozuar. Falenderoj. Do shkojmë tek Sheshi Ulsen? Po shkojmë patjetër. A shkojmë bashkë? Po patjetër. Do të kërkojmë pak fare sot për xhiro. Me kënaqësi shumë madhe. Okej. Do të sulla do bësh planin.